Kamora dhe pajisje të specializuara, të gjenerata së fundit për ndeshje të rënda automobilistike, pra në autostradë. Sepse pam nga ajo që ndodhi në autostradë me rrëkullisjen e autobusit, që neve kemi mungesë të tillë në Las Karts, neve kemi mungesë të tillë të pajisjeve për shpëtime të... Çfarë përfshin këto pajisje përfshin? Këta përfshin, do të thotë, pompa hidraulike, jastuk hidraulik për peshat rënda, në raste se kemi rrëkullisje të një autobuzi, të kamioni dhe apo të një veture. Që duhet thënë deri më tani shumica kanë qenë nga biznese private që kanë ndihmuar me mjetet e tyre në intervenime të tilla. Tani, jo vetëm që i ka ky njësi territorial, po të njëjtat zjarfikës janë edhe të specializuar për përdorim të tilla. Dhe të njëjtët bëjnë pjesë. Pra, shfizur rasin këtu, edhe ti përshëndes shumicën e kolegve zbashku me komandantin, që vërtet në Tetov neve kemi një njësit goxhët e kësha thëmë profesional, që ndajnë me drejtorin për mbrojtje dhe shpëtinë, apo janë pjesë të ekipeve të specializuara për intervenime të shpejta, për vërshime, për tërmete dhe për aksidente të rënda automobilistike në rrugë.